Hajde, hajde. Hajde. Ma shqip një lutë se sorame. Ta shohim që atë pjesën tjetër pa poshtë. Që tu që po ta merr mendja? Po shpresojmë edhe qëtu me pas në kap. Se po tu? Nuk ka rroj poshtë. Ja, ka ty e prekëm. Ma të kënej, ma të kënej. Po shkoj të përpjetë. Ma të kënej. Kam kom të mirë, ta shoh tash le të vjen edhe Berati, se ka shumë rroj këtu. Si të thonë? Një tu po më një vetë që e kom. E mos kemi tani, po veç ma thellë. Ma të poshtë në shkoj? Ale ma poshtë. Atje tani futosh. Këtu drejta? Rruga kryesore, po. Ha. Ha. Jam hupi nga. Ajo banu. Inshallah ka qita. Ajo banu. A dol, e shkol, ja si bro. Kimi e. Ha. Oh, goj, goj, goj. Goj, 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 goj. Si do po? Shkoj, shkoj, shkoj. Jo, jo, shkon, jo. Festa në baj. Mane, mane. Pa për peshkit diku ta shkoj të kry. Të si aty. Të për atë një. Të për. A po mo peshkit tash, mos e është keq. Të po. Kujdo për një. Oh! Eh, qo? Shumë po, po, Ai, bu 20 jonë. Jo, një, 20 që të bëj. Shumë ka. Si mrejla kur bishim. A, pa, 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 pa. Kim sa u shtytë pra. I vogël o cel ky. Ja tra. Pra qitën Eh, A u kry, a? sot u kry. Pa të tu me kafë ato po. Qa të madhe A tham finale është këtu. A tham që finale është këtu. Qysh ke situata poshtë, po më ne. Mirë, mirë, terreni ke më i përshtatshëm. Këtu po pak thellë, çfarë problem po me ndihmën e shokëve po edhe vet e qitëm deri në breg. Qysh ke poshtë, do me thonë nuk duke me hi dika, qysh me depërtu. Po nënta që do dek që po shihen, poshtë pak ma trasha e dek aty rrojt poshtë që aty ke janë peshqit. Edhe ka peshqi ala aty prapa po. Jo, po be. Jo, një. Po më më më. Po, Ke kemi? se di Berat. Prej se vetë do me dalë. Ka gjuj atje breg. E ka gjetë shteki kemi gjitur. Jo, ndoshëm kjo. Jo, ndoshëm peshë. Ha? Gjug, ja, bro. Ha? Sallat jon bo krejt tash. Për sot boll më Milot. O kry, a? Boll dushmani kanë më shkop ata. Ai gjë. Është koha që të dalim jashtë, për të kuptuar se diçka po më mungonte. Përshëndetje, sot jemi te Drini i Bardhë, i kemi në vizit do mysafirë të rëndësishëm që na kanë ardhur këtu, që na kanë mbështet edhe na kanë ndejt afër deri sa kemi dalë prej Drinit. Përshëndetje i nderuar. Përshëndetje i nderuar. Si kalove me grupin e peshkimit sot? Shumë mirë, fantazi, shumë shumë mirë. Kënaqësi shumë e madhe me qenë me juve, ishit profesionista të jashtëzakonshëm. Faleminderit shumë për vizitën. A të hupi në Sandri apo qysh e kalove? Hupi diçka, hupi diçka e rëndësishme. Për mu, unaza. A u kon unaza e a u kon unaza e grus apo dashnores? Unaza e grus. E grus. Unaza e martesës. Edhe mu më ka pas hup unaza, me 6 tetor e kom pas 2002, më ka pas hup unaza, po bashkë me unazë Qa të hupi? Hupi edhe gruja. Edhe gruja? Po. Jo, mu ishalla jo. Ishalla aty nuk ndodh e njëjta, kështu që bonu i fort, qëndro i fort. Faleminderit për këtë kurajo të madhe të cilën ma jep. Faleminderit, faleminderit shumë. Unaza blehet. Gruja nuk blehet. Gruja nuk blehet, veç ndrrohet. Faleminderit shumë. Bukur është, a? Boll i bukur. Boll i bukur. Edhe i shijshëm. Edhe i shijshëm, a? Besoj që ka qenë një ditë e suksesshme, a? Po, shumë e suksesshme që rezultatet në dorë i kemi, i ki pa edhe vetë, ki qenë prezent, një nga peshqit ma të mdhaj, viteve të fundit që i kemi zonë, që po duket mbi 5 kg. Thellësia sa është në kësi vende, ku ku zinet peshki dhe sa dush me nejt, ose a është presion, a është knaqësi edhe dalja pastaj. Po qëtu ku i kapëm këto, diku rreth 4 metra, mos ma tepër, me nejt pa frymë ndoshta rreth 40-45 sekonda. Ka vështirësi aty, po kur të hasësh në peshk tani i harrojsh gjitha, fokusohesh veç te peshku, edhe duken krejt lehta. E me dal, e ki pa edhe vetë qysh kemi dal tani me ndihmën e shokëve dhe kemi fut në rrjetë. Kësi automat e më. Këtë losë që paske bërë, zhejtë bërë. Largo e. Motor për një pes. Jena bo lëm, kësi kom shtremta i ka veç ish kryeministri Maqedonisë që është Shepat e emnin aj? Mu po më Ai kom shtremti. Unë edhe politika shumë larg. Ai kom shtremti, Shepat aj kryeministri Maqedonisë, ai kom shtremti? Zaevja, Zaeva që. Po, që ai kom shtremti, që. Veç unë edhe ai kena kom ka shtremta. Roman, a ki po më peskator? Jo! Po, po, qysh jo? Po drejtë, po drejtë. Po me nu njeri që këna po dallavera, ketë me kamera. Jem tu shku me matë peshkën se po ma falën. Oh, 5, 4, 6, 0, 5 kg e gjys peshku i zë në Dri. A po do këna naj qysh për mrapa? A më kanë hi mrena?